nukas një pun e cila mund të cilësohet si pun e mirë, e që realisht të ka arsye të nënvlerësohet, ose të thuhet është e vogël, ose është e pakt, ose qëfar mund të bëj kjo pun. Logika e islamit fuqishëm na e dëshmon edhe na e konfirmon një gjatë të tillë. Shembullin më të mirë kemi, apo shembullin më konkret e kemi te ky hadith, mos nënçmo ose mos nënvlerëso asgjë prej veprave të mira, la tahqiran min al-ma'rufi shay'a. Çdo gjë që është vepër e mirë, do thon me rancë është vetë tjetër vepër e mirë. Sa do të jetë e vogël, i dërguari thot la tahqiran në asnjë mënyrë mos nënçmo atë. E pastaj e sill shembullin konkret çfarë mund të jetë ajo vepër e cila në realitet është e mirë, madje jo e mirë do si do, por është shumë e mirë, e që realisht në sytë e njerëzve mund të duket e pakt, apo në praktikën e tyre realisht është shumë e lehtë, volevo e në telka e hake bi o gjhin talk, qofte dhe të atakosh vlajnë të ndë me fityrë të qeshur, ose me fityrë të qelur. Buzqeshja, fityra e qelur, qehreja e mirë, është një gjo e cila nuk kushton asgja. Është shumë e thjeshtë për të apliku, është shumë e lehtë për të praktiku, është shumë e këndshme për të përjetu njëkohësisht, po edhe pozitive për të reflektu me te. Nga se vetë vetiu ne kur ngrysemi ose mrolemi, besoj që edhe në shpirt, edhe në brendin tonë, ndjejmë një barë. Nuk ndjejmë i komodë gjithësese. Kur jemi të buzëqeshur, sigurisht ajo është refleksion i brendis, se jemi komod në brendin tonë, jemi të gëzuar, jemi optimist e kështu me radhë. Pastaj edhe refleksioni është shumë pozitiv. Ka dallim kur ti e takon një njeri të buzëqeshur edhe kur takon një njeri të ngrysur. Ti mundesh me qenë shumë i disponuar, e shetë diken të mrollur edhe në një farë mënyrë edhe ty të prishet disponimi. Në të gjitha rastet tona, njerëzit më tepër e kanë vlerësuar qehrën sesa atë pjesën tjetër të gostisë. Fjala është, nëse ka munguar qehreja, ajo pjesa tjetër ka devalvuar, nuk ka, po e zom, i zoti i shtëpisë ose zonja e shtëpisë, nëse kanë qenë të ngrysur. Kanë taku, jep qehre. Ata mund të kenë pasur ndonjë problem të vetën që s'ka të bëjë me musafirët, mirë po gjendja e tyre ose dukja e fytyrave të tyre, megjithatë i bën musafirët me undi keq. Edhe kreta e tjetra që ata u ofrojnë mësafirve, është e zbet, nuk ka vlerë sa duhet. E kundër ta, i presin me qehre, ndërsa ajo tjetra mund tjetë edhe shumë e fjesht, me gjithate mësafirët konsiderojnë se u knaqëm të filani, se për një mend nga ka prit me qehre.